Miq të dashur, jemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë në programin Vila 24. Është pjesa e tretë dhe në fakt do të flasim për një aktivitet që është zhvilluar pas ditën e djeshme, por që startin e ka patur dje. Puna ka qenë që rreth muajit mars bëhet fjalë për grupin e një brezi të rinjsh, profesionist, të cilët kanë vendosur të monitorojnë, të hetojnë ministrit, qeverin përkatëse, të gjitha ministrit, për punën si ato e zhvillojnë, për aktivitetin e tyre qeveritar, se si ato vin në funksion dhe në dobi të qytetarve, pra është një Big Brother ose një Little Brother, si ato e quajnë pra pikërisht në raportin, është pikërisht platforma shqiptare për advokim politikash, për mbështetjen e politikave të qeverisë si zgjidhje për të drejtat dhe për të mirë mirëqenien e qytetarve. Në fakt bëhet fjalë për një brez profesionistësh diku te 30-30-at, pra 30 vjeçar, të cilët duke u nisur dhe duke u bazuar në profesionet e tyre të spikatura, përkat se kanë marrë përsipër që secili të monitorojë dy ministri. Ministrat, punën, angazhimet, premtimet, a janë mbajtur premtimet apo jo, dhe të dalin me një raport. Është APPA, e cila ka dhënë dje konferencën për mediat, është lançuar dje si platformë, si buletin supervizues mbi aktivitetin e qeverisë, dhe kemi kënaqësinë që tre prej anëtarëve të APPA-s i kemi në studio që për herë të parë në fakt komunikojnë me median, me publikun, për sigurisht për të dhënë këtë lloj raporti që ato kanë monitoruar gjatë muajit mars. Jam në studio me Jona Hoxhaj, përshëndetje, mirë se erdhët, kënaqësi, me Sokol Kondi, përshëndetje, mirë se erdhët, dhe me Elena Pici, përshëndetje, mirë se erdhët. Ju falenderoj sepse bëhet fjalë për një brez që ndoshta nuk e ka jetuar kohën e komunizmit, por është në një lloj në një kohë një rini në tranzicion që kërkon dhe në një mendësi demokratike, por që kërkon një mirëqeverisje, një qeverisje akoma më të mirë. Do doja ta nisja me Elenën për të kuptuar se un thash pak fjalë për APPA, për platformën. Por në të vërtet, çfarë është në të rësi për ta kuptuar publiku, çfarë ju bëni konkretisht dhe pse e keni nisur këtë nismë? Sigurisht që falenderojmë për ftesën. Në fakt kjo është dalja jone e parë publike në një intervistë për të folur për APPA-n, duke qenë se platforma është prezantuar vetëm dje zyrtarisht për publikun. Ashtu siç ju përmendët, me shumë të drejtë jemi një brez i cili nuk e ka përjetuar komunizmin, është një brez në tranzicion dhe pikërisht nga kjo nevojë që ne vumren në shoqëri, pra mungesën e një ekipi që sigurohet për mirëqeverisje, mungesën e një grupimi kurajoz në shoqërinë civile dhe me disa kurajoz. Është vërtet kurajoz të hysh të monitorosh një ministri, dy ministri? Është e vërtet aq më tepër kur duhet objektivitet dhe profesionalizëm. Pikërisht nga kjo nevojë nisi APPA, platforma jonë, në përmjet të cilës ne qëllimi jonë është që të ndihmojmë vendin të hedhë hapa të qëndrueshëm drejt demokracisë të vërtetë, duke lobuar vazhdimisht për llogaridhënie, për transparencë, por dhe për drejtësi sociale. APPA është një platformë e krijuar nga 10 të rinj. Janë gjithsej 10. Janë 10. Të 10 monitorojnë gjithë qeverinë. Po, ne monitorojmë të gjitha ministrit, përfshirë kryeministrin, ky është projekti ynë aktual, secili nga ne është ngarkuar të monitorojë dy prej këtyre institucioneve, siç e përmendët ju, në varësi të profesioneve që ne kemi. Këta 10 të rinj, dua ta them më shumë se sa miq, është pikërisht ky qëllimi që na bashkojnë, ndoshta shumë prej nesh nuk e njihnin njëri tjetrin përpara, por ama grupi është me të vërtetë shumë i bashkuar për të rritur vazhdimisht standardet dhe cilësinë e punës tonë. Aktualisht ne kemi projektin Little Brother is Watching You. Ky është projekti që është le të themi si motoja juaj, që mbi bazën e të cilit ju funksiononi. E kemi quajtur kështu për të thënë që ndoshta qeveria është Big Brother, ata janë të mëdhenjtë, por ama ndonjëherë edhe duhet të kesh kujdes nga të vegjlit, sepse të vegjlit mund të të shohin, dhe të vegjlit mund të japin këshilla, të cilat ndonjëherë mund të jenë po aq të vlefshme për të marrë në konsiderat. Puna e këtij projekti konsiston në një monitorim të përmuajshëm të punës së këtyre ministrive nëpërmjet gjithë informacionit publik që është. Pra ne nuk tentojmë të hetojmë apo të investigojmë, ne marrim informacionin publik i cili është i gatshëm për të gjithë. Konferencat që ministrit t'japin, të dhënat po, që ato raportet që ata nxjerrin, gazetat, çfarë publikojnë ato në website-et e tyre, çëndrimet, puna juaj konkrete. Çëndrimet e ministrave, i krahasojmë këto së pari me premtimet elektorale, së dyti me strategjitë përkatëse të çdo ministrie. Çdo ministri ka strategji 4-5 vjeçare, ne përpiqemi të shohim nëse ajo çfarë është bërë këtë muaj shkon në linjë me strategjinë,
ose ajo çfarë është bërë këtë muaj është tepër vonë ndoshta, diçka është premtuar dhe është ende nuk është bërë, ndoshta jemi tepër vonë. Sigurisht ne tentojmë të jemi objektiv, që do thotë kur ka gjëra për të përgëzuar, themi bravo dhe shumë mirë bë. Jepni edhe një zgjidhje në fund për problemet që nuk janë marrë parasysh. Përpiqemi të bëjmë një analizë. Përpiqemi të bëjmë një analizë, por nuk tentojmë të ndikojmë në opinionin e publikut. Përpiqemi të japim informacionin, pastaj secili është i lirë ta gjykojë atë. E qartë. Jona Dia është bërë publik, është lançuar raport i muajit mars, ë? Përveç se është prezantuar publiku dhe mediat me APA-n, përveç raportit që ne lançuam, dje kishim edhe një në një farë mënyrë një dalje publike për herë të parë ku morën pjesë gjitha mediat, shoqëria civile, student, pedagog dhe gjithë njerëzit që ishin të interesuar thjesht të dinin se çfarë po bëhej Little Brother. Që nga janari që ne filluam punën dhe ishim pak a shumë akoma jo të dalur në publik. Kështu që kjo ishte buletini që ne dje për herë të parë e lançuam në publik. Pak a shumë ne presim komentet pozitive dhe negative nga të gjithë, për arsye se ne jemi profesionist në zhvillim e sipër dhe ne duam që të kemi dhe kritika pozitive dhe negative. Sigurisht ndikon edhe në punën tuaj të mundesh. Patjetër, të bëhemi më të mirë çdo ditë dhe më shumë. Lançimi për herë të parë u bën në ambientet e një hoteli, një pasdite me smiq, ne e quajtëm, pak a shumë jo shumë formale, duke diskutuar për punën që ne kemi bërë gjatë këtyre muajve. Kjo ishte ideja e lançimit. Ne në fakt mezi po presim për të na thënë disa kritika dhe ato që çalojnë, le të themi, dhe që nuk kanë ecur me premtimet përkatëse të qeverive. Por ju secili keni raportin tuaj të marsit, është raporti i marsit që ju keni nxjerr apo e për muajin mars? Do të jetë çdo muaj raporti apo një periudhë më e gjatë? Nxjerr dhe buletinin e parë dhe buletinin e dytë, ky është buletini i tretë. Dhe të gjitha këto janë gjithashtu edhe në webfaqen tonë zyrtare, aty janë të gjitha raportet e të gjitha ministrive, duke përfshirë dhe kryeministrin, nga janari, shkurti dhe marsi. Kurse kjo ishte ajo çfarë ne e publikuam dhe nxorëm të gjithë të tjerët. Domethënë, ja u dham, ja u ofruam njerëzve që ta shkruar me pikat më të ndryshme. Raportet tona kanë filluar që në janar dhe ato janë të gjitha të publikuara në webfaqen tonë për momentin. Kjo quhet gjithashtu ky projekt i monitorimit quhet Little Brother is Watching You. Pra projekti mes nesh quhet në këtë lloj mënyre, sepse ne këtë gjë synojmë të monitorojmë dhe në një farë mënyrë të japim dhe zgjedhjet alternative siç thatë ju. Sepse ndonjëherë ndoshta ata që janë jashtë, ata që e shohin në mënyrë objektive një gjë, e shohin më mirë se ata që janë brenda dhe e thon zgjidhjen. A është dhe kurvjen si e përmbledhur si raport? Ja, për shumë Sokoli, jam shumë kurios të na shpreh disa nga disa pjesë le të themi të raportit. Duke filluar qoftë edhe që nga kryeministri, si e ka bërë punën ai përgjatë muajit mars. Po, ju faleminderit për pyetjen. Dhe përpara se të kaloja te direkt e kryeministria, do doja të jepe një përshtypje ose një qasje mbi punën tonë për detajet konkrete të punës tonë të raporteve. Kemi filluar faktikisht që nga janari dhe në websajtin tonë mund gjendë raportet e janarit, shkurtit dhe të marsit. Në website që si e gjejmë në internet? app.apatank.org. Okej, e themi edhe një herë që ta fiksojmë se cilët janë të interesuar. app.apatank.org. Të gjithë ata që janë të interesuar për të lexuar raportet e detajuara, se nuk kemi kohë për të shprehur gjitha raportet në një studio. Një rast konkret, meqense unë jam marrë personalisht me Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Ministrinë e Ekonomisë, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes, meqense e kam një rast konkret që ne kemi trajtuar ndryshe nga opozita dhe nga qeveria, domethënë ka qenë një rast i propozimit të zotit Visar Rashidi për ambasador në Vatikan. Patë një konflikt dhe patë një debat që ne gjykuam se ishte edhe për te vendit tonë. Po, ishte jo profesional nga ana të dy palëve, si i qeverisë, si opozitës. Pse e themi këtë? Kemi arritur në konkluzionin se opozita pretendonte gabimisht që nuk duaj që nuk duhet konsultuar presidentin e Republikës. Të përfshihet pra pikërisht. Faktikisht ligji i vjetër e kishte që nuk e parashikonte si kusht konsultimin paraprak me presidentin. Opozita kërkonte një gjë të tillë dhe kjo ishte një pretendim ligjor. Qeveria nga anastaj e kërkonte si kusht që presidenti duhet ta pranonte detyrimisht propozimin e qeverisë. Edhe kjo ishte një qasje jo ligjore sepse presidenti i Republikës si organ i pavarur nuk mund të diktohet ushtrimi i funksionit tij nga ana e ekzekutivit. Është një ndërhyrje kompetenca që është një deri në qasje antikushtetuese. Kemi shumë problematika të tjera. Mund të kalojmë për shembull ju deshët dinit për kryeministrin. Kemi hasur një diskoherencë të madhe për sa i takon çështjes së punësimit dhe qëndrimeve zyrtare nga ana e kryeministrit. Dhe premtimeve të patjetër, kolegët tan kanë konstatuar me të drejtë një diskoherencë lidhur me është ka qenë një kalë betejë i fushatës elektorale të koalicionit majt, i kryeministrit i Partisë Socialiste, që pretendoi se
do mësoj shumë fort me punësimin. Çfarë ka ndodhur? Kryeministri dhe Ministrit përkatëse të sektorit kanë thënë se ka padur një rritje të punësimit në shifra shumë të larta. Dhe sa që publiku është ftuar që janë shumë të verifikueshme tek sigurimet shëndetësore. Kjo është vërtet, por nuk është bërë fjalë për vende të reja pune, sepse në qoftë se do ishte tillë, do na jep një garanci dhe një qasje që do verifikoni edhe në QKR ku janë këto biznese të reja, ku janë punësuar njerëzit. Pra ftesa është bërë të verifikojmë këtë sigurinë shëndetësore. Pra ka të siguruar të punësuar të siguruar më shumë, që nuk e vënë në dyshim maskuzë, është gjë shumë e mirë që po ndodh, sepse ishte momenti dhe duhet ndodhte. Besoj është e mirë për të gjithë shoqërinë, sistemi i sigurimit të gjithë funksional. Por ama, përsa i takon nivelit të punësimeve, ne nuk e vërejmë, nuk e konstatojmë gjë të tillë. Dhe ka pasur një diskoherencë, sepse përderisa është thënë që do ketë shumë punësime, pastaj deklaratat publike në opinionin publik nga ana e qeverisë kanë ardhur duke u minimizuar dhe duke bërë dhe një lojë fjalës, a thua se nuk ishte thënë se do shtoheshin të punësuarit, por ishte thënë se do shtoheshin të punësuar në mënyrë formale. Sokol, ju çfarë baza referenciale keni për të nxjerrë një lloj raporti? Ne ndjekim rrugët zyrtare, shifrat zyrtare të institucionit përkatës, sikur është Instat, sikur janë Banka e Shqipërisë. Pra humbtoni dhe për te. Patjetër, monitorojmë ligjet, monitorojmë premtimet që ka bërë vetë partitë që drejtojnë vendin. Dhe sigurisht kemi dhe kanalet tona të investigimit të pavarur dhe profesional. Burimet tona. Dhe përveç stafit për 10 vjet tash që ne kemi qenë shumë të hapur dhe kemi ftuar vazhdimisht të rinj që të kontribuojnë me opinionet ose me mendimet e tyre, me qasjen e tyre kritike, në rast se kanë një problematikë ta shprehin në blogun e websajtit ton dhe ju do të vazhdoni ta investigoni, ta ndjekni rastin apo të sillni një raport. Po Elena është marrë me financat, më mos gaboj? Po, në fakt. Femra Akilit. Në fakt po, on monitor një ndër ministri që monitoroj është Ministria e Financave. Në fakt është një ministri që ndryshe nga ministrit e tjerë, në fakt çdo muaj ndodh diçka. Kjo është e rëndësishme për të monitoruar dhe për pasur informacion nga publiku, sidomos në fund ditës kur çdo gjë mund të prek xhepaton. Është më thjesht për punën tonë, përderisa ndodh diçka çdo muaj, sesa ka disa ministri që ndoshta flen më shumë dhe s'ke çfarë të nxjerrësh. Ose ndodhin më shumë veprimtari teknike, por jo diçka që do të preki drejt përse drejti jetën tonë të përditshme. Sigurisht ajo që kemi vënë re gjatë për financat, kemi pasur një ngërcë në të ardhurat buxhetore gjatë muajit mars. Gjithashtu vjen re ndryshime në dogana, të cilat bën shumë bujë, ndryshimi i drejtuesit të dogane, por gjithashtu dhe performanca e kompanisë Crown Agents, dhe ne në fakt vëm pak në pikpyetje nëse a duhet të rinovohet kjo kontratë me Crown Agents, sepse sigurisht kostoja që paguan duhet justifikohet me disa të ardhura. Dhe më pas bëjmë një analizë për një taks të përfolur që të jetë taksa mbi pronat e paluajtshme, duke analizuar që nëse kjo taks do të vendoset, atëhere sigurisht që do të kemi një blokim të fushës së ndërtimeve në Shqipëri dhe me siguri vlera e pronave të paluajtshme mobiliari do të bjerë në vend, do të shkurtohen dhe vendet e punës dhe ndoshta një rritje taksash në këtë sektor do donte shumë masa proteksioniste nga qeveria. Ju të mbarojmë dhe me ministrinë e Jonës, marrëdhëniet e qeverisë me parlamentin si kanë qenë? Unë do doja më shumë dhe vetë ndalesha edhe tek ajo të shtoja atë pjesën çfarë tha Sokoli, për shembull ne kishim në Instat që papunësia po ulej në një farë mënyrë, nga 18% shkonte në 17.4 dhe ulej vazhdimisht dhe nga ana tjetër ne kishim me forcë në një farë mënyrë në thonjza që punësimi po rritet, në media gjithandej shihnim këtë gjë. Dhe nga ana tjetër ne konstatuam që në fakt shifrat nuk e tregojnë të njëjtën gjë, po nga ana tjetër për të mos qenë kaq shumë kritik, duhet të them që ne dhe urojmë në momentin që ata bëjnë gjëra të mira. Për shembull kemi shkruar shumë për këstet e ishte për ndjekurve politik që ju u janë dhënë atyre, për shembull, ato këstet që ju premtuan shumë kohë më përpara. Do të thënë, ne nuk bëjmë thjesht monitorimin e gabimeve, i bëjmë, i urojmë dha për gjërat që i kanë bërë dhe për mbushjen e programeve që ata na e kanë premtuar neve më përpara. Do të thënë, kjo është... E gjithë kjo punë është me bazë në një financë të caktuar, apo nëse mund t'ju pyes, është bazë vullnetare, apo... Ky projekt, aktualisht, do të thënë, përgjatë këtij viti, deri në fund të vitit, mbështetet nga Fondacioni German Friedrich Ebert. Kjo është partneri në aktual në këtë projekt, por sigurisht që synimet tona janë që të zhvillohemi me partnerë të tjerë, me projekte të reja, por sigurisht e përmendim gjithmonë dhe me burime të reja njerëzore. Grupi është i hapur, mirëpresi
antar të rinj, po kaq profesionist. Sa do të pyesa, mund të vi të angazhohet çdo profesionist që ndje veten të aftë dhe që mund ta ndihmojë në karrierën. Filloj duke shkruar disa artikuj për blogun tonë në website, që mund të jenë dhe artikuj gazetaresk, aty mirëpriten jo vetëm raportet sipas të formatit të caktuar, po, mirëpresim dhe artikuj të kësaj natyre dhe më pas me zhvillimin e projekteve padyshim që grupi do të zgjerohet dhe dua të di një gjë, ky raport i është dorëzuar, le të themi kryeministrit, ministrit filan të X ministrie, pra të gjitha ministrit e kanë këtë raport. Ky projekt do t'ju dërgohet në mënyrë elektronike të gjithë ministrive. Kemi preferuar këtë lloj mënyre, pasi ndoshta dërgimi dorezi, domethënë në hard copy, ndoshta nuk do të përfundonte në duart e ministrit, dhe ndërkohë për ne është e rëndësishme që ministrat, këshilltarët, personat që vërtet mund të bëjnë politikë bërje ta lexojnë këtë raport, dhe gjithashtu raporti do t'ju shkojë të gjithë ambasadave në vend, në mënyrë që dhe ato të kenë një përqasjen tonë të paktën për zhvillimin e vendit. Sekond, çfarë prisni? Çfarë përgjigje prisni? Mendon se mund të merrni nga ministrit? Ne shpresojmë që raportet tona të shërbejnë si një urë komunikimi ndërmjet institucioneve publike dhe pikpamjes tonë që pretendojmë se është profesionale dhe pavarur dhe objektive. Domethënë nuk kemi një qasje kritik destruktive thjesht për të kritikuar ato që nuk shkon. Synimi është të kritikohet ato që nuk shkon me synim për ta përmirësuar. Dhe çka dhe për ne kemi vetë apo për shembull në çdo raport mund të shohësh që është active citizenship. Domethënë kjo është ai synimi jon kryesor. Ti bëjmë qytetarët të jenë aktiv, të kërkojnë një demokraci aktive. Po, të kërkojnë që transparenca dhe llogaridhënia e qeverisë të jetë objektivi kryesor i tyre ndaj nesh, sepse ne kemi të drejtë ta kërkojmë atë nga qeveria. Kemi të drejtë të kërkojmë informacionin që ata për çdo lloj aktiviteti që ata bëjnë. Dhe këtë ne duam ta përqojmë të gjithë qytetarët. Që jo vetëm ne të jemi aktiv, të jenë të gjithë të kërkojnë një gjë nga qeveria, për të risa janë dhe në votën, të kërkojnë dhe nga ata, të japi një logaridhënje për aktivitetin që bëjnë. Jo, është një bazë mirë për të zgjuar dhe shoqërinë civile. Ne pretendojmë që puna jonë profesionale të jetë dhe pretendojmë se është, por do të vinë duke përmirësuar një nivel i kalibrit atill, që të shërbej si një faktor ose si një aktor bashkëpunimi me organet publike për të përmirësuar problematikat ku ne mendojmë se të çalojnë. Domethënë të jemi një formë lobimi për përmirësimin e politikave publike. Përderisa nuk ka një forcë të tillë për të vepruar, besoj se Little Brother do të jetë më monitorues se kur për të gjithë qeverinë edhe për të gjithë ministrat. Do të jetë një buletin që do të dalë çdo muaj, pra kemi muajin mars apo të gjithë përmbledhjen e muajve. Vetëm muaj mars. Muaj mars. Në prill do pritet buletini tjetër, që shpresojmë që do pritet me shumë entuziazëm se të gjithë buletinat. Meqense është dhe bërë publike tashmë. Meqë tash kemi akoma më shumë gjëra për të thënë dhe me këto gjëra që po ndodhin për momentin me kandidaturat. Keni garën elektorale, kështu që keni më shumë punë akoma deri në muajin qershor. Po, faktikisht nuk jemi pozicionuar për sa i takon aspektit politik, më shumë se sa aspektit publik, domethënë të qeverisë, politikë bërës, institucioneve publike. Ende nuk kemi dalë. Ndoshta ky do të ishte një projekt tjetër për ta zhvilluar monitorimin tonë, ndoshta edhe me organet e qeverisës lokale, ndoshta edhe me organet e gjyqësorit, ndoshta edhe në politikë, me partitë politike, por aktualisht ky projekt fokusohet vetëm tek institucionet e ekzekutivit. Është qartë. Me qeverinë, por ndoshta mund të zgjerohet në një moment të dytë, aq më tepër kur ngjarjet do të vinë dhe do të jenë të tilla, pra që do të jetë një e domosdoshme si bashkëpunim. Siç e thamë, Little Brother is watching you. Kjo është thjesht me qeverinë. Pastaj projektet tjera ne jemi të hapur që të kemi dhe projektet tjera, gjitha, monitorimet e tjera. Megjithatë, ajo që thatë ju mund të qëndrojë në aspektin e institucioneve publike, në rast se ka një përfshirje të paligjshme të institucioneve publike në përfushata elektorale, sigurisht që kjo do jetë mësyrën e vllajt vogël. Nëse ju do të kishit përballë ministrat edhe kryeministrin në këto momente, çfarë dëshironi t'ju thonit? Më tepër për ta mbyllur e këtë fjalë. Më tepër transparencë, më tepër komunikim dhe më tepër dëgjim të fjalës të gjithë qytetarëve sigurisht, por edhe të rinjve, të cilët kanë dëshirë dhe vizion të kontribuojnë me punën e tyre. Qartë. E njëjtë edhe për vajzat që kemi apo jo? E njëjta asili. Do të thënë, përveç ekspozimit, më shumë punë, sepse kemi parë që kjo qeveri do shumë të ekspozohet për punën të bërë. Edhe thënë këshu me të qeshur, për ta mamë një thirje për qeverinë. Ju falenderojmë që na keni ndjekur, ju falenderojmë shumë që erdhët që e bëtë publik në News 24 raportin tuaj, shumë suksese për iniciativën tuaj, për brezin e reaktiv që kërkon më shumë transparencë nga qeverisja. Ju falenderojmë, shihemi nesër së bashku.